tur kemi nisur tashmë të transformojmë sektorin e aviacionit civil. Duke siguruar në fund të 2025-ës që të kemi 3 aeroporte ndërkombëtare nga një që kishim deri në vitin 2021. Një prej aeroporteve më të mëdha në rajon ka nisur të ndërtohet në zonën e Vlorës në jug të Shqipërisë, i cili synon të jetë aeroporti që do të ofrojë shërbime fluturimeve përtej detit, që aktualisht nuk është diçka që bëhet në rajon, as në Shqipëri, as në Kosovë, as në Maqedoninë e Veriut, por Vlora do ta ofrojë këtë me një pistë prej 3.2 kilometrash. Vlora do të mund të presë të gjitha fluturimet nga përtej detit dhe ta kthejë Shqipërinë në një qendër të tillë për Ballkanin Perëndimor. Nga ana tjetër kemi nisur projektimin dhe procedurat e tenderit për korridorin plus që lidh Kroacinë me Greqinë, sigurisht duke pasur disa probleme me Malin e Zi sepse është disi pas me programin, por edhe ata do të përgjigjen për këtë projekt që është shumë i rëndësishëm për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Sigurisht, siç e thash në fillim, infrastruktura është një nga shtyllat më të rëndësishme për zhvillimin e turizmit.